Testum. No real people. Um caminho vais gama até essa par. Dê-me a paz, senhora. Plumben. Já que cam grama chom sabuk. Sabe que tá que se une bem traveta. A tu me tu é maldade, tá buzod me mua. Pra que tá me bari pislik viera. Vam dal vit kap e fmija e pas. E ja buzon të me fmin edhe e kërkove Matilden. Burri jot për dorte vajzen Matilden. Edhe pasaj a i ka dal me thik shar se ka qavid, unë vet me thik. I ka gjyt gocë, unë kam sa më se prejt me dorë. Edhe pasaj ja kam kap kokën këtu dhe... Real People, të shtunën, ora 18:00 në Euronews Albania.